Këngëtarja shqiptare bën rëfimin Tronditës. U divorcova nga bashkëshorti pasi më dhunonte fizikisht dhe ekonomikisht, ishte e vetmja zgjidhje. Këngëtarja e njohur shqiptare Drenusha Latifi ka qenë e ftuar në një emision ku ndër të tjera ka treguar arsyet e vërteta pse ndodhi ndarja nga ish bashkëshorti i saj me të cilin kishin 10 vite martesë. Sipas saj, arsyeja kryesore e kësaj ndarje ka qenë dhuna fizike dhe ekonomike që ai ushtronte ndaj saj. Sipas këngëtares, divorci ishte zgjidhja vetme për të dhe fëmijët e saj. Dhuna ekonomike është kur partneri të kërkon të marrësh një kredi ose ti e ke një biznes me partnerin tënd dhe ai mundohet të marrë lekët duke mos të lënë kush kontroll ndaj këtyre lekëve. Nëse do investoheshi në familje, nuk besoj se ndonjë grua të kishte kundërshtime. Unë mendoj që konflikti vjen kur këto para dalin jashtë familjes, pavarësisht ku shkojnë në bigjoz, alkool, droga apo gjërat të ti personale. Ka thënë midis të tjerave ajo. Arsyeja kryesore ka qenë dhuna fizike, po ashtu edhe dhuna ekonomike. Unë jam shumë realiste në ato që them dhe e di që shumë njerëzve nuk ka për t'i pëlqyer. Në momentin që kam qenë e pavarur ekonomikisht, jo se kam qenë prej ti e varur ekonomikisht, mirë po kemi pasur shumë gjëra financiare së bashku. Në momentin që kam qenë e pavarur ekonomikisht, kam gjetur punë vetë, nuk kam qenë ekonomikisht e varur as prej shtetit suedez, as prej kërkujt tjetër. Normalisht ka qenë edhe më lehtë për mua të marr një vendim të tillë. Kur jam takuar me ish bashkëshortin tim, nuk kam pasur as pasuri, as gjë. Përkundrazi, ka qenë një fazë shumë e keqe ekonomike, kur jemi takuar dhe kemi kaluar shumë gjëra bashkë, por kur unë nuk jam pajtuar me dhunën fizike që më është bërë dhe dhunën ekonomike, psiqike të tjerë, mundesh të shikoja të gjithë territorin tim, se çfarë është më e mirë për mua dhe fëmijët e mi. Kuptova që nëse do të pavarësohem nga ana ekonomike dhe të jem e pavarur, mund të shkëputem prej ti. Dhuna ekonomike është kur partneri të kërkon të marrësh një kredi ose ti e ke një biznes me partnerin tënd dhe ai mundohet që ti marr lekët dhe duke mos lënë të kesh kontroll ndaj atyre lekëve. Nëse do të investosh në familje, nuk besoj se ndonjë grua të kishte kundërshtime. Unë mendoj se konflikti vjen kur këto para dalin jashtë familjes, pavarësisht ku shkojnë, në bigjoz, alkool, drog apo gjëra të tij personale.